posaqshëm ndimor në drejtimin e prokurorisë, ku vijuan hetimet dhe kërkimet, ku hodhën pistat e hetimit për këtë ngjarje, për të zbuluar motivin pse ishte zhdukur 50 vjeçar. Nga intensiteti gjithë veprimeve hetimore, u arrit të konkludonin se në 22 shkurt nuk kishin të bëni më me një zhdukje personi, po kishin të bëni me një krimin e rëndë të vrasjes në familje. Në 22 shkurt, nga tërësia e gjithë veprimeve, u arrit që të gjendet edhe trupi viktimës, i cili ishte i varrosur në ambientet e brendshme të banesës së viktimës dhe ku u krye zhvarrimi i tij, u transportua në institutin e mjekësisë ligjore dhe pas ekspertizës së mjekësisë ligjore u arrit dhe u konkludua se viktima është vrarë me armë zjarri. Veprimet hetimore vazhduan me intensitet të lartë gjatë gjithë këtij 24 orëshi të fundit dhe nga gjithë provat e siguruara në të gjithë veprimet hetimore nga ato proaktive dhe të gjithë veprimet e tjera policore, u arrit që të gjendeshin provat dhe të arrestojnë në flagrancë pjesëtarët e familjes, shtetasin Hysen me 24 vjeç, shtetasin me iniciale HM 19 vjeçe, të dy fëmijë të viktimës, të cilët kanë qenë bashkëautorë në të krim të rëndë. Dhe, aktualisht, ndodhen të arrestuar për veprën penale vrasje për shkak të marrëdhënieve familjare. Është arrestuar edhe djali tjetër i viktimës, shtetasi Amaril Dometa, 22 vjeç, i cili me veprimet e tij aktive kanë ndihmuar si dhe jetohet në gjendje të lirë edhe bashkëshortja e tij ose nëna e tre fëmijëve, Blerina Meta, 49 vjeçe, për veprën penale veprime që pengojnë zbulimin e së vërtetës. Siç e keni parë, edhe sot në të gjithë veprimet tona hetimore, policia ka qenë fokusuar te vendi i ngjarjes, ku nga gjithë veprimet e kryera aty, nga dinamika e ndodhjes së këtij krimi, rezultoi se vrasja ka ndodhur në ambientet e brendshme të banesës, në një prej dhomave të banesës dhe më pas trupi i viktimës është transportuar dhe varrosur në ambientet e jashtme dhe pikërisht në kasollin që ndodhej aty afër. Gjatë këtyre veprimeve në banesë është arritur të gjendet edhe një predh e armës zjarri me të cilët ishte kryer krimi. Janë gjetur pjesë të armëve tjera të armëve zjarrit Kalashnikov, është sekuestruar municion luftarak, tesha dhe veshje të tjera që janë përdorur në kryerjen e këtij krimi, që do të gjitha këto do i nënshtrohen analizave të mbështeshme laboratorike kriminalistike. Gjithsesi, në tërësinë e gjithë veprimeve që kemi kryer, pas një pune voluminoze, u arrit që të gjendet dhe arma e krimit, pistoleta me të cilën ishte kryer kjo ngjarje, një armë zjarri model 54 në një zonë moçalore në vendin e quajtur Baskat në afërsi të banesës së dyre. Shtetasit e përfshirë në këtë ngjarje të rënd, kanë deklaruar se motivi i vrasjes kanë qenë konfliktet e vazhdueshme familjare që kanë pasur dhe nxitja prej babait prej një periudhe kohë që vajza të fejoj me një person pa dëshirën e saj. Të gjitha materialet janë dërguar krahë prokurorisë së rrethit bryqësor Durrës dhe vazhdojnë veprimet e tjera në mënyrë shumë intensive me qëllim që të përcaktojmë të gjithë personat e tjerë nëse ka të përfshirë, të implikuar dhe çdo rrethant të mundshme të këtij krimi. Si arriti të shkruan? Nga gjithë veprimet e timore që janë kryer, rezulton se djali i familjes ka kryer çitjen dhe ka qenë ekzekutori të saj i ngjarjes së rëndë. Çfarë roli ka pasur 19 vjeçaria e cila ka marrë përsipër të krimin? Këto janë dhe pjesë e hetimeve të më voshme, nuk mund t'i jap të gjitha për arsye edhe të sekretit hetimor dhe djeshmërisë që ka të ngjarje, por edhe 19 vjeçaria ka qenë e përfshirë në këtë ngjarje dhe dihet që arsyeja
ka qenë konflikti që kjo dhe pjesëtarët e tjerë familjes ka pasur me babain për shkak të fjalës. Ka pasur policia në këto dyshime, si arritet ta zbuloni nga një denoncim për zhdukje ndërkohë që përballen me një vrasje brenda familjes? Kush ishte indicia e parë që shkuat deri aty? Siç ta thash, në momentin që ne kemi marrë këtë të dhe të kalzim, kemi pasur ngritur ndryshime tona, ngritur pistat e primore, informacionet policore që ne siguruam në zonë, ku morëm të dhënat plota për viktimën, në bënd të dyshonim se nuk ishte një zhdukje ose një humbje rastësishme, që ishte person që humbiste kontaktet kaq kollaj me familjen, por pa tjetër që kishim të bënim ndoshta me diçka tjetër në rast i konkret me një krim të rastësishme. A ishte një planifikuar, apo ka qenë një konflikt që nisi për një shërës të qastit? Nuk është një konflikt i qastit, është një gjarje që të dy familjet e kanë menduar dhe e kanë kryer të dy së bashku. A ka përse me të arme së zjarë? Familjes që janë planifikuar një gjarje? Të vazhdojnë e time, si që o thashe, dhe të kemi ndoshtë një konflikt. Përsa i përkjit arme së zjarit, ishte arme me leje, pa leje? Ja. A i s'ka qenë person që të ketë qenë autorizuar, vetor shtarë pa leje dhe... Vetor pjestarë të tjerë të familjes, ka qenë të pranishëm në momentet e gjarjes, e ka fjallën për djallën e bokë dhe djallën. Nëse do ishin të pranishëm dhe do kishin për prime aktive, dhe ata do ishin arrestuar për të dhe kraponet cilësova që rolet e tyre dhe gjithë pozicionin e tyre që kam pasur në të një gjarë. Uri, ma kini bërë i punë të bërëmbushë. E ka prenduar ekzekutore? Ko e ka pranuar edhe ekzekutori akuzën, janë vendosur të gjithë autorët në pozita pohuse të këti krimit të rëndë, dhe se cili ka shpjeguar rolin e ti dhe që ka ndodhur me të gjithë. Nuk ndodhë që i vëllai po mërë përsi, por ashtë sigur se mori motra, ka prova shkencore që vërtetojnë që është ajti kërishë që ka qëlluar? Sepse me heret ishte motra që tonë që ka qëlluar, ndër kërë është i vëllai. Motra në momentin e parë, si që adham lëftimin dhe përshkak të njare sensitive, e kishte pranuar që e kam kryerun këtë krim të rëndë, por hetimet e theluara, intensiteti gjithë dhe krimeve tona, puna e palodhure të gjithë sektorit e timit krimeve të rënda, që i dhe në zbulimin e autorve të tjerë të përfshirë. Fakti që motra, ndoshta në momentin e parë, e mori autorsin për të erguar vëmëndjen nga vëlezër, nuk bëri që ne të mos vazhdoni më te jetime dhe ta mundur së sështë të gjeturi groposu. Një orë të vështimit. Kemi një orë të rëndjit kur ka ndodur gjatë ditës, në mbrëmje, orën e krimit, nëse gjithmonë e kemi, orën e vrasjes, gjatë ditës, në mbrëmje, është data 13, apo me herë e denoncimi? Atere. Është protetuar nga ekspertizën ligjore? Është protetuar nga miksia ligjore, se pasi trupi kisha rritur në fazë dekompozimi, dhe data e vrasjes është data 10, momenti kur është dukur, edhe 10 shkurt, momenti kur është dukur personin, dhe ka kryer vrasjen në orën 8 drekës. A roli i vllait të vogël në familje cili ishte? Ose nuk ka marrë pjesë në krim, a i ka fshehur? Ka fshehur të vomën dhe ka mundur të bërë mundjen e fshehjes së tij, varrimin pranë kasonës. Faleminderit.